Kështu. E di çfarë po diskutonim ne, ju e dini që në këtë pjesë ne përmendim sa është data sot? 24 shtator. Shtatori më ka gjetur shumë me memorie të keqe sa edhe ora datave. 7:34. Diçka ka këtu. Diçka ka. Ja çfarë ka. Sot është një ditë e veçantë. Në gjithë botën festohet mes të tjerash dita e piksimit. Kjo është një ditë sikur ta kishe bërë ti me dorën tënde, domethënë. Je aq i kujdesshëm ndaj çdo pike, ëje, çëje të vendosur, sidomos nëpër titujt e gazetave. Keni bërë që her pas here redakton edhe vet. Po, zakonisht në brumje. Në brumje. Redaktorët e vet. Sot që thoni është ditë e veçantë, është dita e piksimit. E mbanim, ka qenë dikur në shkollë, nëse mban mend orën, ka qenë nga ato rastet që na sillnin për të kuptuar më mirë mësimin, një dënuar shkon një letër tek mbreti e thoshte, jo, më fal, po. Një case study, po në atë kohë quheshin kështu, shqip raste ku dëgjon çe quanim ne. Mbreti lëshon një letër për gjykatësin, për një të burgosur dhe i thot të varet jo të falet, pa asnjë shenjë piksimi, mban mend. Dhe tani gjykatësi, nga që nuk kishin shkruar mirë shenjat e piksimit, nuk dinte çfarë të bënte, lexon atë të varet jo të falet, nuk dinte të varet presje jo të falet apo të varet jo presje të falet. Edhe kështu ikin disa njerëz nga kjo jetë për shkak shenjave piksimit. Nuk është kaq tragjike ndoshta, por ka një fest dhe ka një ditë që festohet si dita e piksimit. Është ndaluar nga Jeff Robin për të mësuar pak histori nga kjo pjesë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, aty ku shpiket dhe zbulohet çdo gjë, pikërisht për t'i dhënë rëndësi mënyrës se si ne shkruajmë, mënyrës se si ne arrijmë të kuptohemi me njëri tjetrin nëpërmjet gramatikës. Kjo ditë synon të na rikthejë në mendje bankat e fillores dhe të rikujtojmë rregullat gramatikore dhe mënyrën e saktë të shkruarit që kanë përshtypjen zhvillohet në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, po shumë e rëndësishme për tu përqafuar edhe nga ne, meqense gjuhës shqipja kemi varur pa kohë dhe fundit. Shenjat kryesore të piksimit të shqipes janë pika, pikpyetja, pikçuditja, pikçuditja, 3 pikat, presja, pikpresja, 2 pikat, thonjzat, vizat lidhse etj. Po ju e dini shumë mirë këto, sepse jeni njëshat e shqipes. Ama shembulli që na vjen për te varjes në kohërat kur ne studion në shkollë është hajde ham gjyshen e therasin pastaj për këtë. Hajde ham gjyshen e therasin pastaj për këtë. Shko gjyshja s'ka qenë kurrë me nunë time. Pse mos ta ham gjyshen? Nuk sikur s'më ha gjyshja. Është interesante në fakt gjithë loja që mund të bëhet me piksimin e gabuar. Mirë, nga aty do të shkojmë tek familja, pasi 24 shtatori që ka pikërisht dhe dita e familjes, e hëna e 4 të muajit shtator. Ashtu siç sugjeron edhe emri, është një mundësi më shumë për të kaluar kohë cilësore me të afërmit. Nuk ka ndonjë mënyrë të veçantë se si duhet ta shënoni këtë ditë, mjafton që të qëndroni me familjen në paqe e harmoni. Në vende të ndryshme të botës festohet në periudha të ndryshme, por ajo që i bashkon të gjithë është përpjekja për të qëndruar bashkë dhe për të kujtuar për rëndësinë e familjes në jetën tonë. A mund të dërgojmë familjeve tona të paktën një përshëndetje të madhe si fillim? Për pjesën e familjes që është zgjuar dhe na ndjek, por edhe për gjitha familjet që na ndjekin. Të parat që zgjohen. I përshëndetëm. E dërgojmë një përqafim të fortë nga studioja jonë. Gjithashtu një ditë interesante 24 shtatori, sepse është dita ndërkombëtare e lumturisë në punë. Nga sot filloni dhe festoni gjatë gjithë javës, pikërisht javën e lumturisë në punë. Tani kur puna në nazë, pjesën më të madhe të ditës, atëherë pse mos përpiqemi edhe ta bëjmë këtë vend pune dhe këtë javë apo fundja çdo ditë ta bëjmë më të bukurën, të bëjmë orë më të bukura ditës. Pa sa mundemi. E le ta thuash, pa hajde ta bësh. Apo ç'i do me u marr me këta? Pra. Vazhdoni me jetën tuaj. Megjithatë festohet, fillimisht është festuar në Holland, është iniciuar si fest, është nisur si fest nga Marty Wolf dhe Fernande de Meulen. Në vitin 2015 është festë e vonë, do të thënë. Ja festa moderne kanë përshtypjen që vijnë nga njerëz kreativ të cilët tentojnë në forma të ndryshme të motivojnë edhe stafin e tyre. Këta dy për shembull kanë krijuar këtë Happy Office. Është një agjenci që ofron një program se si mund të përfshini lumturinë në vendin e punës, që në këtë mënyrë të ketë punonjës më të lumtur, rrjedhimisht edhe më shumë rendiment në punë. Happy Office ndërthur studimet e universiteteve më të mira europiane me përvojën e profesionistëve më të mirë në fusha ndryshme për ndihmuar
kompani që të kenë sa më shumë efektivitet, sa më shumë rendiment, edhe kështu do të kenë edhe punonjës më të lumtur, edhe kompania do të ketë nam më të mirë. Ky është muhabeti. Edhe për gjithë ata që kanë dyshimet e tyre se si do të jenë vendimet që do të marrin, se cili do të jetë rrugëtimi i jetës së tyre, ja ku shohim dhe dëgjojmë tani të gjithë eksperiencën jetike të një këngëtari rapi. Unikatili vjen me 1 milion rrugë. Rikthehemi në studio edhe do I referojmë tani zhvillimeve më të fundit që kemi parë her pas here, jo vetëm në pasqyrën e portaleve, por kam përshtypjen e keni hasur nëse keni ndjekur të paktën ditët e fundit një edicion lajmesh të vetëm në Top Channel. Do të flasim për listën, edhe do ndalim diku në atë listë, për listën me 11 emra të cilët janë arrestuar apo janë shpallur në kërkim nga policia ditët e fundit në një hapësirë mes Tiranës, Shkodrës, por edhe Hollandës, edhe do të veçonim nga kjo listë, jo më kot, Armir Grimaj, trajneri I ekipit kombëtar të futbollit për femra prej disa vitesh dhe ish trajneri I ekipit të futbollit meshkuj të Vllaznisë. Pjesë ndërkohë këtij grupi është edhe Fabiola Xhepi, I cili ka qenë portier I Beslidhjes së Lezhës. Të arrestuar 2 ditë më parë po në Shkodër, gjithashtu edhe një se ka marruar Asmer Bilalin, ish kampion boksi, I arrestuar që në 6 shtator. Janë pikërisht këto arrestimet sportistëve me emër, kryesisht të sporteve elitare në vend, dhe patjetër Shkodra ka qenë gjithmonë e dëgjuar për sa I takon emrave të mëdhenj të sportit, por çfarë po ndodh në fakt, edhe si është situata konkretisht, pse kjo përfshirje, le të themi, e sportistëve në këto arrestime dhe cila është lidhja e tyre, ndërkohë që do duhej në fakt të ishin duke shijuar pensionin, se ka një moment që sportistët dalin në pension. Pensionin e sakrificës tyre. Por nuk ndodh kështu. Ja tek I dëgjojmë të përfshirë një situate që hera herës janë jo të këndshme. Ne do të lidhemi në Skype pikërisht me Simon Shkreli, I cili është gazetar dhe ai është shkodran, e njeh mirë situatën, për më tepër që duhet di diçka më shumë pikërisht për atë se cila është lidhja e këtyre emrave në zë të sportit me jetën jo dhe aq të drejtë. Me këtë fushë që vetëm sport ekstrem, po vetëm sport nuk është, le të themi. Simon, mirëmëngjes. Mirëmëngjes. Mirëmëngjes Simon. Mirë se vjen në program. Mirë se u gjeta. Si je zgjunjer? Mirë. Okej. Mirë. Edhe pse ka raste që edhe nuk na lanë me fjet, po mirë. Mirë, duke shpresuar që është situata vetëm kalimtare. Megjithatë, Simon, në atë po përpiqeshim të thoshim në fillim të bisedës, Shkodra dihet që është mbajtur gjithnjë për kampion në shumë sporte. Fillimisht le të ndalemi këtu. Sa mendon ti dhe sa ke parti e kanë prekur sportin, opinionin sportiv, këto zhvillime të fundit, këto ngjarjet e ditëve të fundit? Jo vetëm opinionin sportiv. Shkodra është një qytet që jeton me sportin. Pra gjithë opinionin e Shkodrës, gjithë opinionin shkodran e kanë prekur këto ngjarje. Ngjarjet nuk kanë filluar tani, ngjarjet kanë filluar ka 3-4 muaj që kanë filluar, vrasje pas vrasje, aksident ku bëj fjalë për grupe kriminale të cilët po flasin njëra me tjetrën. Gjitha këto kanë krijuar edhe një lloj shqetësimi tek qytetarët e Shkodrës, e vetë përfshirja tashmë edhe ose akuzat ndaj sportistëve, ndaj njerëzve aktiv të sportit, njerëzve që I kanë dhënë ton të paktën këto 10 vitet e fundit, 15 vitet e fundit sportit në Shkodër, krijon shqetësim tek gjithë shpërndarësit. Megjithatë, Shkodra është një qytet I gjallë, një qytet që ndodhin gjëra, një qytet ku ka muzikë, ka art, ka barcolet, ka sport, ka teatr, ka kinema, ka dhe krime. Okay. Simon, ka ndodhin edhe ngjarje. S'ka diskutim, ama si është trajtimi I sportistëve, sidomos atyre të sporteve elitare në Shkodër? Të them të drejtën, duhet të jemi sinqert. Po të marrim individet të cilët marrin kupat dhe ngrejnë lart flamurin shqiptar, të gjithë ju rrahen krah, bravo, këto janë kampionët tanë, këto. Kur vjen puna për trajtimin e tyre, kjo është nën nivelet e një ndihme ekonomike që mund t'i jepet dikujt. Pra unë po them që sportistët, jo vetëm në Shkodër, por në gjithë Shqipërinë,
paktën të sport, të shumë sportshi, që bëhet fjalë për peshngritjen, për boksin, për basketbollin, për volejbollin, për handbollin, për atletikën, për boksin e femrave. Sportistët janë, themi kështu, ata të cilët kanë prind e tyre të cilët kanë mundësi financiare ata kalojnë më mirë, por ata të cilët nuk kanë talentin, kanë vullnetin, kanë gjitha, por nuk kanë mundësi financiare, them të drejtën, deri një farë moshe, deri një farë kohë dhe pastaj ata lodhen dhe pastaj e lanë sportin. Këtu të kujtoj, çfarë them më tepër, Erkan Qerimaj, kampioni i Evropës, u detyrua që në shtëpinë e vet ta kthejnë palestër, të krijojnë një ambient për palestër, s'kishte ku të stërvitej. Izmir Smajlaj, kampioni i Evropës në atletik, u larguan nga Shkodra për të vijuar në një klub tjetër, u larguan nga Tirana, për arsye se s'kishte mundësi. Pra, gjitha këto ndikojnë dhe pastaj vijnë tek komunikata policisë. Simon, pa dashur të justifikojmë vështirësinë ekonomike me përfshirjen në afera të cilat nuk janë të lishme, apo edhe përfshirjen me organizata kriminale, ashtu sikurse në Shkodër janë ndër më të fuqishmet. Me sa po dëgjojmë të paktën në kohët e fundit. Pa dashur ta justifikojmë këtë pjesën, si do doni më shumë një mendim nga ty dhe një përgjigje se si e gjen veten sportistët e këtyre sporteve elitare që po diskutojmë pasi lën sportin. Se jemi dakord të dy që një anë është mangësitë ekonomike të cilat detyrojnë të shtrëngosh atë elitarin edhe të bësh disa zgjedhje, po diskutojmë për zgjedhje që janë ekstreme, të bërit pjesë e organizatave kriminale, dhe nëse dje dilte emri tek lista e sportistëve më të mirë të vendit, krenaria kombëtare, sot del emri tek lista e arrestimeve. Je i pari në polici në këtë sens? Si e gjen veten, është vështirë, them të drejtën, shumë sportistë të cilët vazhdojnë të merren me jetën aktive sportive, pra pasi lanë sportin, duke qenë trajner, sepse Shkodra për fat të mirë është një qytet që e don sportin dhe nuk është vetëm klubi Vllaznia. Kemi shumë klube të tjera të futbollit, për shembull, siç është Shkodra, siç është Rozafa, siç janë klube të tjera të futbollit, sidomos për moshat, Akademia Ajax. Pra nuk është vetëm Vllaznia, themi kështu. Por problemet mbeten tek sportistët. Sportistët si e gjen vetë. Nëse ka ndonjë shok, nëse ka ndonjë mik, dhe nëse ka ndonjë diplomë të universitetit, mund të punësoj. Të jap një shembull. Një kampion i cili mas 1001 peripecive, student i mirë, për fat të mirë dhe student i mirë, por edhe kampion në sportin e tij individual, i gjetën një vend pune. E dini se ku? Ku? 3 orë larg nga Shkodra. Në Koman, 3 orë larg nga Shkodra. Vetmin vend pune, Omer Oleje, një kampion Evropës, nuk mund të trajtohet në këtë mënyrë. Dhe kjo nuk ndodh vetëm në Shkodër, ndodh gjithandej në Shqipëri. Derisa ngrenin flamurin kombëtar, bravo, jeni krenaria jon. Pastaj kur shkojnë e kërkojnë atë që u takon, jo po s'kemi mundësi, jo po s'kemi kohë, dhe pastaj grupet kriminale. Përballen gjithmonë me indiferencë dhe ajo që po thua në një farë mënyrë është që pamundësia deri diku i bën ata që të jenë, le të themi, më preelet për të vendosur që të bëhen pjesë e një rruge që s'është e drejtë. Unë nuk e di se cilat kanë qenë rrethanat që mund të jenë përfshirë, megjithatë hetimet do i tregojnë. Dua të besoj që sportistët nuk janë të përfshirë, megjithatë duhet t'ia lëm hetimeve. Por unë nisur edhe nga përvojat e vendeve të ndryshme, si kujtoni ju, grupet kriminale këto rekrutojnë më të mirët apo më të këqijt. Normalisht të dyja palët e mund se ka nevojë për gjithë, po mos gjë, ndoshta sportistët deri diku, edhe fakti që janë emra publik, janë pjesë e krenarisë së një qyteti, kjo ndoshta i bën të ndihen disi më imun për karshi përfshirjes edhe asaj se cila mund të jetë vëmendja më pas, le të themi, e munguar. Është një diçka të shpresojnë që të mos ndalet me kaq, sepse ne kemi vite që merremi me gazetari dhe kemi dëgjuar, kemi parë, kemi ndjer, po nganjëherë kemi mshel edhe njërin sy dhe njërin vesh për shkak të presioneve dhe problemeve që mund të dalin, sepse ne e dimë të gjithë për gjitha, sidomos për Superligën tonë shqiptare, se si flitet, apo edhe për ndeshjet tjera, se si flitet dhe cilat janë ato probleme. Besojnë që të kryejnë hetimet. Ne me Orin po shikonim përpara se të nisim bisedën me ty në program 2 studime dhe atyre po i referohemi, janë 2 studime të publikuara
gjatë këtij viti, në 2018, nga Fondacioni për Shoqëri të Hapur, dhe janë dy studime që ekspozojnë këtë sofistikimin e krimit organizuar përmes lidhjeve që nuk është vetëm me politikën, të cilën është fakta tashmë dhe ne e dim, dhe me institucionet ligjzbatuese, por edhe deri në përdorimin e sportistëve elitar. Edhe është një studim i cili ka evidentuar se si një pjesë e këtyre grupeve kriminale kishin tashmë një aktivitet biznesi në sport. Duket sikur po komplikohet më shumë gjëja edhe po sofistikohet, se nuk është se kemi përshtypjen organizatat kriminale thjesht dëgjuan diku emrin e dikujt edhe vendosën ta joshin apo duan ta bëjnë pjesë, po kemi të bëjmë me një strategji të vërtet për të përfshirë ashtu sikur se sa është lidhur me politikën ndonjëherë, ashtu edhe po krijohet ideja se kur lidhet me sportin. Është një zinxhir i pandashëm, sepse i kemi të futur tek sporti, i kemi të futur tek pronat, i kemi të futur tek politika, tek policia, të them një fakt. Kam 15 vite që punoj si gazetar dhe ishte hera e parë, ndodhi një vrasje në Shkodër dhe ishte hera e parë që unë u telefonova nga policia, nga njerëz brenda policisë, pa rëndësi ka, për të më dhënë detaje rreth vrasjes. Tash hajde ta marrim vesh këtë muhabet se si është. Ne gjithmonë vrapojmë pas burimeve, ndërkohë vjen burimi direkt tonë. Kështu që është situatë. Kishte diçka që s'të pëlqeu aty. Simone, të falenderoj që u zgjove këtë mëngjes, e me sa kuptoj gjithë familja është zgjuar tani. Po jo, e kemi një zile të vogël, një vjeçë e dëgjua. Ne të përshëndesim shumë edhe shpresojmë që të lidhemi hera herës për lajme pak më të mira se ky. Për lajme më të mira se ky, pse jo? Ditë mbarë, Simon, faleminderit që ishe këtë mëngjes me ne. Paçi ditë më të qeta në Shkodër. Ne rikthehemi vetëm pas pak në program me Orin edhe diskutojmë gjëra shumë interesante. Por tani ka pak publicitet, shumë pak, mos u mërzisni, janë lajmet e radios në 98. Me Orinen rikthehemi këtu me Orielën dhe Islamin. Flash në Top Albania Radio. Unë jam Doriana Lato, këto janë lajmet e orës 8. Ushtar nga Britania e Madhe, Kroacia, Kosova dhe forcat e armatosura shqiptare zbresnin sot në sheshin Nën Tereza në kuadër të stërvitjes më të madhe të vitit e quajtur Albanian Lion 2018. Kjo stërvitje po zhvillohet njëkohësisht në disa rajone të vendit si në Pashaliman, Porto Palermo, Rinas, Zallher e Biz. Pjesëmarrës janë 1164 trupa ushtarake si dhe 126 mjete toksore, detare dhe ajrore. Në Prishtinë vetëvendosje do t'ju rikthehet protestave. Albin Kurti dhe bashkëpunëtorët paralajmëruan organizimin e një tubimi më 29 shtator që synon të ndalë presidentin Thaçi të negociojë për territorin e Kosovës me Serbinë. Vetëvendosja thotë se pazaret për shkëmbime territoresh janë të rrezikshme e duhen ndalur. Sipas kreut të kësaj force politike në opozit, Kosova dhe qytetarët e saj do të dëshmojnë se janë kundër ndryshimit të kufive me të cilët u shpall pavarësia. Presidenti Thaçi dhe kryeministri Haradinaj janë në Shtetet e Bashkuara me agjencë zyrtare. Vizitat e dy drejtuesve kryesor të Shtetit të Kosovës ndodhen në të njëjtë kohë kur në New York do të zhvillojë punimet dhe Asambleja e Përgjithshme e Kombeve të Bashkuara. Nga zyrat respektive të Thaçit e Haradinajt thonë se në të gjitha takimet kryesore do të jetë zgjerimi i njohjeve të Shtetit të Kosovës. Drejt Shteteve të Bashkuara për të marrë pjesë në Asamblenë e Kombeve të Bashkuara ka udhëtuar dhe presidenti i Iranit. Para nisjes për në New York, Hasan Rohani deklaroi se amerikanët do të pendohen për agresionin e tyre kundër vendeve të tjera, në veçanti ndaj Iranit. Ky paralajmërim i adresoi sulmit gjatë paradës ushtarake që Irani e konsideroi si terroristë. Sipas Rohanit, amerikanët janë ata që furnizojnë me mjetet e nevojshme terroristët. Kjo është Top Albania Radio. Lajmet në internet në adresën www.topalbaniaradio.com.